Selimin. Tani më Flora Selimin, besoj që në këto momente po na dëgjon edhe të kuptojmë më shumë detaje. Përshëndetje Flora. Përshëndetje edhe për juve në studio, nëse veçjeni duke më dëgjuar mirë, shkaku që ka era të forta këtu në qendër të qytetit aktualisht ku ne jemi përballë rektoratit, e ashtu siç paralajmëruat, ne kemi përcjellur protestën e punëtorëve teknike po ashtu edhe atyre fizik të Universitetit të Prishtinës, të cilët kanë hyrë tashmë në javën e katërt të grevës së tyre, të cilët ata janë duke kërkuar tash e më shumë se 3 javë janë duke kërkuar që paga tyre mos të jetë më 250 euro, por të ketë një shifër të pagës, ashtu si shka thënë ata si pas ligjit që është bërë nga qeveria, deri në 400 euro. Ata kanë ardhur sot dhe për një orë kanë qëndruar për balë rektoratit këtu, kur kanë shprehur pak nacitë të tyre, pas si shka thënë ata që nuk tashë më shumë se 3 javë, nuk kanë komunikuar mas njën nga zyrtarët e Universitetit e Prishtinës, askush nga ta nuk është nuk ka kërkuar faktikisht të takoj dhe të marrë parasysh kërkesat e tyre dhe ka ngritur dhe një shqetësim tjetër që sot është data 11 mars dhe ashtu siç kanë thënë ata është edhe dita e parë fillimit të muajit të shenjtë Ramazanit, mirë po këta punëtor janë pa paga pasi që shkaku i grevës që kanë mbajtur tash 3 javë, shumicës prej tyre nuk ju kanë ekzekutuar as 250 euro pagë tyre që ka qenë për muajin shkurt. Zbashku me ta, kërkesat e tyre i ka ripërsëritur edhe një herë edhe kryetari sindikatës punëtorëve të pavarur Jusuf Azemi, ku ka thënë se masat e tyre do të shkojnë duke u përshkallëzuar në rast se nuk do të mirën parasysh kërkesat e këtyre më shumë se 200 punëtorë të teknik dhe atyre fizik të cilët janë brenda ku, pra faktikisht brenda kampusit të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, dhe ai ka thënë që edhe nesër do të dalin këtu pikërisht përballë objektit të rektoratit dhe të mbajnë një protestë të formës së njëjtë sikurse gjatë ditës së sot më përrjet 1 orë dhe pastaj nga dita mbas nesër nëse nuk do të mirën parasysh kërkesat e tyre dhe nuk do të ketë një takim me zyrtarët e këtij institucioni, ata do të shkojnë faktikisht duke i përshkallëzuar protestat e tyre. Ata janë larguar nga këtu të qetë dhe kanë shkuar në për objektet e tyre nga universitetet aty ku edhe vazhdojnë punën, por të njëjtit nuk janë duke e vazhduar punën sikur ditëve të zakonshme, pra nuk janë duke e kryer punën e tyre në vend të tyre në disa universitet, në disa objekte të fakulteteve punën e kanë kryer studentët. Madje ka pasur një grup studentësh të cilët janë bashkangjitur edhe protestës së ditës më së sotme dhe të cilët janë shprehur të zhgënjur faktikisht më gjendjen që është më tash objekte të fakulteteve në Universitetin e Prishtinës dhe në gjendjen siç kanë thënë ata të mjerueshme ku higjiena nuk është as pak e mirë. Ata kanë thënë se disa ditë kanë tentuar që vetë bëjnë pastrimin e objekteve dhe hapësirave ku ata janë duke vazhduar dhe po mbajnë procesin më si më faktikisht ligjëratat, por që nuk do të mund të vazhdojnë të njëjtën edhe gjatë ditëve në PM dhe kanë shprehur shqetësimin e tyre që askush nuk po i merr parasysh kërkesat e këtyre punëtorëve, të cilët kanë dalur edhe sot këtu përballë rektoratit për të protestuar, mirëpo përgjatë një orë sa kanë qëndruar të njëjtit, askush nga rektorati nuk ka dalë për t'i parë nga afër, edhe për t'i dëgjuar nga afër shqetësimet e tyre, por për objektin e rektoratit është përkujdesur një ekip e policisë së Kosovës, të cilët kanë vëzhguar për nga afër e të tërë protestën. Ata kanë paralajmëruar që do dalin edhe gjatë ditës së nesër, në po të njëjtën orë, pra faktikisht për rreth një orë do të mbajnë këtu një protestë, duke kërkuar, siç kanë thënë ata, kërkesën e vetme të tyre, ngritjen e pagës, e cila tashmë është vetëm 250 euro. Të njëjtit kanë treguar se është arritur tashmë një marrëveshje dhe është nënshkruar një kontratë 3 vjeçare me kompaninë përkatëse mes Universitetit të Prishtinës dhe se sipas tyre paga nuk jo është lëvizur dhe paga tyre do të vazhdojë të jetë e njëjta edhe për gjatë 3 viteve të ardhshme. Ky ka qenë pra edhe shqetësimi i tyre, pse ata nuk do të heqin dorë, ashtu siç kanë thënë, nga këto forma të grevës dhe protestës derisa të arrihet një rezultat i kërkuar. Studio. Vlora, të falenderojmë për raportimin, punë të mbarë tutje ty të kësa pra dhe nesër për paralajmërohet që të ketë një protest të radhës pikrisht nga këta punëtor në mënyrë që ti plotësojnë kërkesat e tyre që po kërkojnë pagë më të lartë, po ashtu disa të tjerë dhe së pas kanë